Në ditën e 129 të lindjes, shtëpia e poetit At Gjergj Fishta në fshatin e lindjes është kthyer në një muze që do të shërbejë si një tjetër atraksion turistik për zonën. Rekonstruksioni banesës së lënë harese të rënuar u realizua me fondet e buxhetit të shtetit. Në ceremoninë e zhvilluar, kryeministri Edi Rama vlerësoi figurën e At Gjergj Fishtës, duke thënë se ai së bashku me Naim Frashërin janë dy krenat e shqiponjës për gjuhën tonë. Ndërsa ka kujtuar atë çfarë ndodhi me poetin At Gjergj Fishta, Rama nuk la pa ironizuar presidentin Ilir Meta, kur tha se emri Fishtës u përdor pas ardhjes së demokracisë, ashtu siç po përdoren dekoratat që jepen sot nga ata që japin fuqi imagjinare vetes. Poshtrimit të Fishtës për shumë kohë nga ata cilët duke mos mundur t'ja shkatroni lahutën edhe pse ja kyçën dhe bën shumë vështirë për ne në atë kohë që të mund t'a prekrim dhe t'a ledzonim, i përdosën varin, i përdosën veshtrat. Por, fatkesisht për Fishtën gjërat nuk shkuan edhe aq mirë as kur ndryshoi regjimi dhe kur emri i tij pastaj si shumë emra të tjerë u mor dhe u përdor si këto dekoratat që shpërndahen sot, të cilat thuhet se janë për ata të cilëve ju jepen, por në fakt janë thjesht dekorata për ata që japin. Ndërsa kryetari i Bashkisë së Lezhës Pieri Ndreu tha se me rindërtimin e shtëpisë së At Gjergj Fishtës vjet në vend një padrejtësi dhe neglizhencë që u bë kësaj figure në dekada. Edhe ministri i Kulturës Elvi Margariti tha se projekti i nisur një vit më parë u përmbyll pavarësisht situatave të vështira që përjetoi vendi, siç ishte tërmeti dhe pandemia që po kaloi mende. Sipas asaj, vendimi për restaurimin e shtëpisë u mor duke marrë parasysh edhe këmbgulin e banorëve për ta realizuar atë.